si është veni, vidi, po se fundit cila është? Si? Vici, veni, vidi, vici. Jo, Vinci Erdha është... pash fitova. I ke dorën se nuk të jesh në Erdha pash fitova, si shpreje. Jo. Shpreje lashtë romake, pra. Po pra, erdha pash ika. Fitova. Shpreja është fitova, pra. Po ika si thua tani, në latinisht. Do ta kontekstualizoj Çani. Fra, normal. Shqipërisë bëhet latinisht në shkollë. Licet klasik të Italisë bëhet edhe greqisht e vjetë, dhe latinisja pas. Pare si është në dhe se. Fugi është kështu. Fugi është ika, po jo, në italisht. Në latinisht tani në atë ko... Arratisën. Pra, dhe më thënë jo, iki në kuptimi që braktisi. E lë, po. E lë. Kush ka thënë këtë fatikishme? E kujtë ko është? Fugi? E kujtë shko shpreja o Arlind? Se kjo shumë e vjetër. Romake, kjo vjeni viti viti. Romake. Po nuk dim të mamë. Bëjë një kontrol ndërkohë sa filloj emisioni se jemi akoma live. Bërë një kontrol? Sepse unë di që mund të jetë Cezari, por nuk jam i bindur. Cezarin, 27. Cezari është, shikone kësha në mëndje. Kundër Farnakut të dy të pontit, beteja Zelës. Erdha pash fitova. Pra, veni, vidi, Vinci. Edhe vetimtare është fitore ati. Edhe Vinci Arlind ka mbetur. Vinci dhe sot, pra. Me gjithë transformimin e gjuhës, Vinci ka mbetur. Gjuhë neolatine janë. Një, dakor, po. Ka ca fjalë që janë ruetur që atëherë. Po, sot ka dhe pseudonime Vinci, fituse, për shemë. Interesante shumë. Arlind, si, sot ishte në i protesti, sot kishte protest madhe? Jo, sot kam qenë Saran, kemi takuar antarë dhe mbështetës televizijës bashkë, kemi dhe i denoncim andej për... Që bëhet në Saran dhe? Jedhje dhe... Po, një nga gjërat që bëhet është që po hedhin zhavor në det. Ku në qytet brenda? Aty brenda në qytet, domethënë për të hapur plazh dhe ata banorët thonë që do ndërtohet një kull aty e re, edhe kulla të ketë plazh. Do bëhet prapë. Edhe është duket si lloj krimi mjedisor, domethënë që hedhin mes qytetit zhavor në det. Në paktën ata me cilën flisja unë këtë qendrim kishin. Goma nuk ishte goma. Goma akoma, po. Goma për çfarë? Se gomat zakonisht i nxjerr Adriatiku nga deti andej. Por shëndetje toksor. Ju sa më keni mbritur, jemi live të në emisionin tim Zonë e Lirë në MCN TV, si çdo të martë të mërkur në orën 10 darkës dhe të premte në orën 9 darkës. Sonte të ftuarit e mi janë Arlind Qori nga Lëvizja Bashkë, Arlind mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Marsit Gupi, liq filozofi, avokat penalist, pedagog të Marin Barleti, mirëmbrëma Marsit. Mirëmbrëma Arlind. Arseida Gjyli, që unë kam shumë të vështirë të them emrin e plot, më ndaj i them shkurt Arsi. Opinioniste, politologe, shkenca politike e marrëdhënie ndërkombëtare. Mirëmbrëma Arsi dhe Flogert Muça, mirëmbrëma Flogert, lexo.al, gazetar, ekspert komunikimi. Le ta fillojmë nga lajmi i fundit zonja Zotrinj, një protest e radhës kjo e Partisë Demokratike që ka mbaruar vetëm pak çaste më parë. Ka filluar diku rreth orës sa ishte ora, 6-7. 6 për çerek. Vazhdoi një orë gjysmë me fjalimin e Berishës, pastaj u hodhën si zakonisht Molotov dhe fishek zjarr te kryeministria. Gjithë ato i dalin në ekran, ndërkohë ju ndihmojnë që ju të komunikoni me ne. Mund të shikoni këtë emision në YouTube në faqen që sapo dërgoi Ledio. Ndërkohë, kjo është, ndërkohë që pyetjet tuaja unë do lexoj pikërisht tek ky QR kodi që ju del në ekran. Bëni një skanim, një login dhe dërgoni pyetjet tuaja për të ftuarit e mi, për Arlindin, Marsitin, Flogertin ose Arsin sipas dëshirës. Ju kujtoj të gjithëve që nuk do lexohen komente, do lexohen vetëm pyetjet. Plaset fabula e parë në ekran, Ledio. Kemi vënë pikërisht të titull, pra erdhën pan ikën, sepse nuk është era e parë, ndodh prej kohësh kjo punë, prej vitesh do të thënë,
që bëhen protesta, okej, njerëz kishte, ishin grumbulluar. Pyetja që kam për të ftuarit e mi është, dhe po filloj nga Arlindi, Arlind, a bëhet sipas teje kjo protestë, që është periodike tashmë, ndodh një herë në 10 ditë, një herë në... A bëhet, po e shifja sot dhe po mendoja, vetëm për të kapur këtë lloj fotografie që po shohim tani ne, dhe këtë lloj video që të thuash të publikohen, të kapin titujt dhe faqet dhe disa faqe, po themi pse jo, dhe faqet të para të portaleve të huaja, herën e fundit për shumë portale të huaja dhe serioze e kishin nxjerrë protestën. Unë mendoj që ajo që e bën interesante protestë janë pikërisht ngjyrat dhe mënyra si fishekzjarët dhe ato molotovët hidhen tek godina e kryeministrisë. A bëhet për këtë arsye më shumë se s'ka mundësi ndryshe që të vinë gjitha njerëz dhe të bëjnë këtë gjë dhe pastaj thjesht të vazhdojnë të ikin, okej, hedhen veçate, mundohen të përplasen në policinë të parlamentit, aty hidhet gazi në sjellës, pra thua është déjà vu e papar. A bëhet thjesht për të kapur mediat e huaja apo ka diçka më shumë? Si shikon ti si pjesa tjetër e opozitës që je? Ndoshta nuk jam kokë natyre që të kuptoj motivet e tyre, ajo që unë mund të them është që ti mund kishe vënë edhe një video të protestës para kësaj, një video të 2-3 protestave para kësaj, dhe askush do ta kuptonte e kujt natë ishte. Është pra ka shumë e njëjta gjë, domethënë nga pjesa e stilit edhe përmbajtjes, edhe orkestrimit. Siç më thoshte Arsi, histori ngjarje e re, histori e vjetër. Unë besoj që është një, si thua, një luftë me doreza, është një lloj filmi mes dy palëve, që edhe dhuna është e kontrolluar, edhe reagimet e palëve janë parashikuara. Berisha del me idenë që ja po bëjmë diçka në këto kushte skandalit. Rama ka këtë justifikimi që ja mbeti e njëjta opozitë e vjetër që nuk ndryshon. Gjithsesi, unë nuk kam në një merak ose në një shqetësim të madh për PD-n, sepse opozitën mund ta bëjnë ndryshe vetë. Qartë. Po prandaj të fundja ata nuk e bëjnë mirë, unë përpiqem ta bëj mirë. Unë për momentin nuk bëj dot qeverinë, prandaj merrem me qeverinë, domethënë. Se opozita mund të ketë shumë, qeveri ka një. Qartë. Kështu që nuk them dot jam qeverinë vete tani, apo të shpall republikën time nga studia jote. Mund themi që je opozitën vete. Pa diskutim, domethënë, ne jemi krejt dallueshëm nga PD-ja dhe nga partitë e tjera politike, dhe jo vetëm në stil, por mbi të gjitha në përmbajtje. Se mua ma kanë bërë shpesh pyetjen, ndoshta ma bësh dhe ti unë po të parapriqe, pse si ishte lëvizja bashkë për shembull. Jo, nuk ta bëja. Nuk ta bëja sepse kjo është dihet. Po është interesante sa të argumentoj pak, të jap një 2-3 arsye. Nëse dëshiron po. Sepse kam përshtypjen që nuk kemi asnjë lloj qëllimi të përbashkët, biles edhe ai që thuhet se është qëllimi i përbashkët, rrezimi i Ramos nuk është, nuk besoj se Sali Berisha ka për qëllim sot që flasim të rrëzoj Ramën, ai ka për qëllim të qeverisë bashkë me Ramën. Teza kryesore e Berishës është qeveri teknike për 1-2 vjet, që praktikisht do thotë bashkëqeverisje Rama-Berisha për çfarë? Për çfarë? Dhe ideja ime është që ata kanë interesa të përbashkëta, që është ndryshimi i ligjeve të reformës së drejtësisë, pra praktikisht bllokimi i SPAK-ut edhe i GKK-s, ndarja e plaçkës, se kush bëhet ministër bën parat e veta, dhe sigurisht kemi ndaj oligarkisë ekonomike. Ka dalë ditë e fundit një video e Sali Berishës, një gazetar e pyet, një kolegë i pyet për 2 konflikte që janë të ditës sot. Ajo e banorëve të Rjollit, që kanë një konflikt pronësie me oligarkun Bashkim Ulaj, dhe e një qytetarit Kamzës që thot pse PD-ja nuk ngre zërin për rritjen e çmimit të biletës. Më duket se ka parë video, ishte për virale kjo. Po, rritjen e çmimit të biletës ku përfiton një oligark lokal aty me rritja e çmimit të biletës ku në Dimër Osmani. Domethënë autobusi Kamës-Tiranë-Kamës. Dhe interesante është që në Kamës për shembull Këshilli Bashkiak ka votuar në mënyrë pothuajse unanime. Pra pothuajse të gjithë këshilltarët, PS-s dhe PD-s kanë vendosur që të rrisin rreth 25% çmimin e biletës autobusit dhe të abones. Dhe në 2 rastet Berishës i është mbyllur goja, nuk ka asgjë për të thënë, pra as pse nuk ka kundërshtuar rritjen e çmimit të biletës për përfitim të një oligarku Lush Osmani, as pse nuk ka mbajtur asnjë qendrim për banorët e Rjollit që protestojnë kundër asaj që ata mendojnë. Bashkim Ulaj që ti e përmend gjithmonë. Është oligark, ndërtues, përfitues koncesionesh, mbështetës besoj të gjitha partive politike përveç Lëvizjes Bashkë. Po ky Lush Osmani ç'është? Dhe ky oli dhe këtë është oligark. Ka një, domethënë, përveç një zinxhiri, ku diun, tregtar, domethënë, shitjes telefonistë, ka marrë edhe linjën e autobusëve Tiranë, po mirë, varet ku e vendosim kufirin e përkufisimit të oligarkisë. Jo, nga frikë mos e ulim shumë. Por jo, sepse edhe njëherë të kesh linja kaq të rëndësishme të autobusëve dhe mbi gjitha të kontrollosh vendimarrjen e institucioneve.
Pra, është shumë e rrallë që të votojnë në blok për SPD. Vetëm Donald Trumpi edhe ky Osmani ka për që të votojnë bashkë. Donald Trumpi me bordin e paqes. I vuri në rresht, edhe ky Osmani nga Kamza që i vuri këshilltarët e PS-s dhe PD-s të votojnë për rritjen e çmimit biletës dhe të Donaldi shkret kur se i vuri në rresht. Ta kanë menduar për të mirën e... Por them Donaldi në mënyrë simbolike se nuk vajte ai personalisht. Nuk arriti dot, jo, bordin e paqes nuk arriti dot të vitin në rresht realisht. Ore këta tanët, deputetët tanë flas. Mirë, po me që më Po bota se po do të rresht, dhe bota shumë komplekse të vëj rresht. Ne po them pra. Tanët aty në mënyrë unanime kanë votuar për kësaj. E marrësh. Si ekspert komunikimi Flogret, para se të kaloj te Arsi dhe tek Marsidi. Si ekspert komunikimi, vlla, që je dhe që ke kohë që merresh, nga ana e komunikimit, çfarë vlerë ka kjo? Këto pamje i shikojmë. Ka dy mesazhe që dërgohen me anë këtij organizimi dhe orkestrimit. Pra kujt i flet kjo protestë? Kujt i flet? I flet mediave ndërkombëtare, sepse doktori i bën protestat paralelisht me aktet ose gjërat që Rama i quan tërësisht me takimin e Ramsit jashtë. Pra Rama takohet me presidentin e Këshillit të Evropës atje, doktori bën protestë këtu. Rama në datë 19 shkon në shtëpinë e Bardh, doktori në datë 20 bën protestë këtu. Rama tenton të thotë që kemi të bëjmë me një vend normal që po shkon drejt Bashkimit Evropian dhe jemi aleat me SBA-t, doktori thotë jemi një vend anormal, regjim e tjera me radhë. Por ajo që është më interesante për te kësaj, është që doktori luan me dy simbolika shumë interesante. Luan me dhunën dhe me festën njëkohësisht. Dhuna është Molotovi, sigurisht, është një instrument që dëmton shumë rënd njeriu nëse ndërsa fishek zjarret përdoren për festë. Natë 12 natës. Dhe doktori edhe këtu nuk mund të mos jem me Arlindin, sepse Lëvizja Bashkë për mua është i vetmi subjekt që unë e besoj, sot që flasim, dhe Arlindin dhe Redin janë të vetmit politikanë që thonë atë që bëjnë atë që thonë, janë ashtu si që thonë dhe jetojnë atë që flasin, për këtë s'kam dilema fare, por doktori është shumë interesant, i hedhë Ramës Molotovin, po nga ana tjetër i hedhë dhe fishek zjarrin për të thënë që kjo është loj, kjo është Big Brother, kjo na duhet për të thënë që ne jemi armiqt, unë jam opozita reale, nuk është Arlindi, nuk është Adriatiku, nuk është askush tjetër, jam unë, jemi ne dy, po ndërkohë nga ana tjetër pjesën kur bëhet fjalë për llokma ekonomike, për everything që ka të bëjë me parat, ata janë bashkë. Kështu që doktori jep dy mesazhe. Mesazhin që opozita në Shqipëri është Sali Berisha, i fton ndërkombëtarët që të shkojnë tek Sali Berisha si pjesë e zgjidhjes, sepse tenton të thotë që unë destabilizoj, dhe nga ana tjetër Ramës i hedh fishek zjarrat për të thënë që ti do festosh aty ku je, ti do vazhdosh të jesh aty ku je, ne në finale festojmë bashkë çdo gjë që kemi. Dhe kaq. Interesante. Marsit para se kaloj te Arsi. Ti je dakord me këtë Flogret apo e sheh ndryshe? Jo, unë shikoj pak më ndryshe. Domethënë nuk e shikoj, domethënë për te, edhe më në esencë. Në esencën që kur konkurrojnë dy modele, duhet të jenë dy modele konkurruese, jo dy modele të ngjashme. Në kuptimin që Sali Berisha pretendon që Edi Rama po qëndron gjatë në pushtet, ka më shumë se 3 mandate, pa më shumë se 12 vite, nga i procesi nuk ka dalë përmjet zgjedhjeve të lira të ndeshme, po siç e quan ai, po votive. Ndërkohë që po vetë ka 35 vite si kryetari i Partisë Demokratike. Për një periudhë ka qenë edhe de jure dhe de facto, për një periudhë të shkurtër tjetër ka qenë vetëm de facto jo de jure, kohën që ka qenë. Okej, backgroundi dihet. Basha. E para e dyta, nëse Partia Socialiste funksionon sipas interesave, funksionon sipas lidhjeve nepotike, funksionon sipas varësive që kanë ndaj Ramës, jeta frymës është brenda Partisë Demokratike. Dhe kur konkurrojnë dy modele që janë të ngjashme, që kanë të njëjtën frymë, normalisht zgjedh modeli i cili ka më shumë pushtet, që në këtë rast është Partia Socialiste. Pra në kuptimin pse ikën, po e filloj nga fundi dhe për shkutë e fillimi, pra me qenë se është ndarë erdhën, pa në ikën. Ikën sepse nuk ka, kur janë modele në gjashme, nuk ka nevojë për zëvendësim. Normalisht do ikin, sepse si të ky model, si të model tjetër, në esencë, jeta gjë prodhore. Nuk kanë qëllim të fitojnë, more. Nuk është qëllimi marrja e pushtetit. Nuk është e dyta, e kuptoj, po, është pak më ndryshe, në pikpamjen time. Si është? Ndërsa në aspektin e frymës dhe krijimit si protest, nuk mund të presësh protesta, paka shumë ajo që the për Arsin, që ka thënë shprehjen, domethënë histori e vjetër ngjarje e re. Nuk mund të unë them që nuk mund të presësh pa historia të ndryshme nga shkaqe të njëjta. Pra kur e bëjnë të njëjtët njerëz, njëjti leadership, njëjta frymë politike, njëjti model, nuk ka se të ndodhin ndryshe. Pra nuk ke çat presësh gjë tjetër. Ka bërë dhe vetë dhunës kontrolluar, ka qenë komplet kontekst tjetër.
Kontekstin e kryon ai, more. Ka që kontekst tjetër. Mirë, por ne në analizë nuk mund ta neglizhojmë. Po ka një gjë, Çan, vetëm një fakt ky jap për debat. Po jo, se s'kemi kohë, do të kaloj te fabulat e tjera. Arsi Po të shumë larg edhe për ta mbyllur. Edhe ata se përfundojnë. Okej, fal. Dhe për ta përfunduar është ideja këtu që kur bëhet një akt politik, cila është pritshmëria, pra funksionaliteti i aktit. Sepse kemi javë për javë, kemi foltoren. Kemi këto protesta që kanë filluar tashmë bëjnë një para një javë gjysmë mos ka bëj, kjo është e dyta, flitet që mund të hyjnë dhe ngrevurie ose mund bëjnë një protestë tjetër 20 shkurt. Ka një finalizim, domethënë ka një lidhje racionale midis çdo akti politik dhe qëllimeve politike. Nuk është janë shkëputura të ndara, thjesht hajde të krijojmë ngjarje se duhet kemi një Kur mbaron kilometri i fundit. Pra është pak shumë ideja kur do bëjmë një mbledhje që mos bëjmë mbledhje. Se s'mund shkojmë nga mbledhja në mbledhje. Dhe mos pasja një situate të qartë politike në lidhje me një qëllim të qartë politik, unë mendoj që i bën këtu pastaj arrin konkluzionin që pse janë pjesës së njëjtës gjë dhe që ndajnë tavolinën. Sepse kur ti nuk synon të lëvizësh establishmentin politik, të lëvizësh elitën politike, të lëvizësh funksionarët politikë që janë të korruptuar, i bie që ka një interes edhe kjo të çon absurd, pra që duhet të luash me sikurse. Dhe kurdo që ne shikojmë që luhet një absurd, ka një interes që fshihet mas ti. Kaq. Faleminderit Marsit. Arsi për ta mbyllur? Janë 3 elementë që duhet ta diferencojnë një protestë e cila do të sjellë ndryshim. Destabiliteti ose fataliteti, ose elementi fundit është kur ti mbledh numrat, pra ke numrat. Ose po edhe, se kuptova. Pra janë 3 element që mund të bëjnë, po themi, rrëzimin e pushtetit ose njëra ose tjetra, që do thotë. Ose duhet jetë destabiliteti i tillë që çon në marrjen e pushtetit, jo thjesht akte simbolike që janë hedhja fshikjareve dhe Molotovit, gjë që nuk e kemi, ose fataliteti, siç ishte ngjarja fatale e 21 janarit, që solli vrasjen, pra një gabim nga ana e pushtetit me vrasjen e njerëzve të pafajshëm. Me gabim ose me kasë ajo, ose nuk dihet. Me kasë, me gabim është fatalitet dhe fataliteti prodhon kredit. Jo gjithmonë nga ana e njerëz palë, nuk jetë nga pala që është në protestë. Kredit për ato partie e cila po ngren një farë mënyrë. Dhe e treta? Dhe e treta është numrat. Nëse ti nga protesta në protestë nuk i ke numrat në rritje, nëse nuk i ke numrat në rritje, atëherë automatikisht ti je duke bërë një vrim në ujë. Dhe prandaj ta thash shprehjen, është ngjarje e re, histori e vjetër, jo për nga momenti politik që citoi Flogerti, sepse në momente të caktuara politike edhe forma e protestës ka dimensionin e vet politik, por këtu nuk të prodhon kredit politik dhe nuk ke besueshmëri tek publiku për të rritur numrat dhe për ta çuar në një protestë masive që dhe Arlindi është koshient që të gjitha po themi vendet e Ballkanit që kanë çuar në prodhim të kreditit politik apo të rrëzim të qeverisjeve aktuale kanë ardhur nga numrat masive të frymëzimit popullatës për të thënë që ne këtë qeverisje nuk e duam më, por kjo nuk vjen sepse qeverisja nuk ka mëkatet e veta. Patjetër që qeverisja ka mëkatet e veta, por opozita sot drejtohet nga një leadership që publiku nuk e do më. Ishte diskutimi që thamë përpara, që ne kemi qenë 2 vjeç dhe Sali Berisha ka qenë krye të Partisë Demokratike dhe sot fëmijët tanë janë po në atë moshë dhe prapër Sali Berisha në krye të Partisë Demokratike, në një pikë ku po themi besueshmëria e tij te publiku dhe frymëzimit e publiku ka shkuar drejt shterrimit total. Dhe kjo nuk do të prodhojë më një gjë të re, në optikën time dhe nëse këto do të vazhdojnë protestat vazhdueshme çdo 10 ditë, prap nuk do të prodhojë një gjë. Faleminderit Arsi, unë sonte në fakt Arlindin e kanë ftuar për Rjollin, për historinë e Rjollit. Më pëlqen edhe se emri shumë i bukur Rjolli. Nga që Arlindi, po themi, e ka kapur atë protestë dhe nuk e lëshon dhe shumë mirë bën. Të gjithë keni para besoj videot lartë e poshtë, nuk e di Ledio. Kemi video sot në Ledio? Jo. Okej, s'ka problem. Të gjithë kemi parë, sonte për arsye teknike nuk arritëm do të kishim shumë imazhe, por para se të jap fjalën Arlindit të flasim për Rjollin, ky është momenti Ledio të ikim bëjmë një xhiro urgjente e SP-ja. Nuk e prisje Ledio Zarat, ka pa matë, po, ka pak në kështë. SP-ja, zonja Zotrinj, ju fton që ju të jepni makinës tuaj jetë, shëndet dhe performancë. Po pse të SP-ja? Sepse ka karburantin më të mirë dhe më të qartë dhe më pa hile në botë. Në këtë botë në vogël këtu ku jemi ne. SP-ili ju fton që të mos shkoni lartë e poshtë dhe të fusni zorën, çdo lloj zore që u der përpara në makinën tuaj. Kujdes, shkoni enkas, nisuni nga shtëpia, thoni do shkojmë të furnizohemi te SP-ili. Ju e dini më mirë se unë, se jeni dëshmitar, që makinat zakonisht vuajnë nga
cilësia e rënduar e karburantit që hidhe në të. Vetëm të SPO Ili, miq, shikoni logon sa të bukur e ka. Bravo Said jejt për parë. Vetëm aty. Me qëra fjala, Ledio, ky është momenti që ti të plasësh fabulën e Rjollit